أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم Falëndërimet dhe lavdërimet tona i takojnë vetëm Allahu Gjeleshanhu, i cili na krijoi në formën më të bukur, na udhëzoi në fejën e vërtet dhe të vetme të pranuar, na e shpalli Kur'anin udhërrëfyes dhe na e dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mësues. Salavatet tona për zemërta qofshin mbi vulën e pejgamberisë të dërguarit fundit, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, dhe mbi familjen e tij të ndershme. Amin. Ne sot, inshallah ta'ala, do të jemi në vazhdim të ligjëratave mbi personalitetet të cilët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në jetën e tij i përgëzoi me xhenet, dhe një prej tyre është Rumejsa radiallahu anha, të cilën më shumë e njifshin me emrin Ummu Sulejm. Rumejsa apo Ummu Sulejmi ishin prej grave të ndershme, besimtare të sinqerta, që prej në fillimin e thirjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Mekke e kishin pranu islamin. Pra njerëzit e ndershëm, njerëzit e mirë, sidomos ata të cilët nuk kishin shumë pasuni, por ishin të pasët në zemër, ata vrapun të pejgamberi a.s. që ta kuptojnë se çfarë është kjo fe e re, që është feja islamit, dhe që ta pranojnë këtë din madhështor të Zotit. Dhe një prej tyne është edhe Ummu Sulejmi radiallahu anha. Kjo, duke qenë si besimtare, kishte dhënë birin e saj, që e quanin Enes ibn Malik radiallahu anhu, kur i kish pas 10 vjet Enesi radiallahu anhu, nane vet, pra Ummu Sulejmi, e kish shu te pejgamberi alayhis salam dhe i kish thënë: ja Rasulallah, unë që këtë djalin tem du të tala ty që të të bëhet shërptor, të të shërbeje ty, trije, dhe të ty qka të duhet këtë të isose punët që mund t'i boje. Sa ishi voglë, 10 vjeqar, dhe në fillimin e shkumjes e ty në Medine, nane vet e more Enes ibn Malikun radiallahu anhu, dhe qëj të pejgamberi a.s. dhe i tha: ja Rasulallah, që kjo është djali jem, të cilin du të tala ty shërptor, jo ta marsh birë shpirt, jo për diçka tjetër, po të të bëhet shërptori jot. Çka të duhet? Duhet një bardakujt, shkon kitë të amare. Duhet shkohet në dyqan, kitë shkoje. Do thot, shkoje krejt punët e tua që mund të t'i krye, kitë do t'i krye. Dhe tha, bën dua për ta. Dhe pejgamberi a.s. bën i dua për Enes ibn Malikun radiallahu anhu. Dhe tha, o Allah, tha, shtoja, tha, e vladin. Dhe shtoja, tha, pasunin. Dhe jepi jetë të gjatë, dhe jepi bereqet në këto të cilët do t'ja shtojsh. Dhe është interesant fakti se ky sahabi Enes ibn Malik, në sajet të kësaj duaje, se duat e pejgamberëve xhamat kanë qenë pranume, duat e pejgamberëve janë bo kabul, dhe çka ke duaja e pejgamberit a.s. për Enes ibn Malikun, që Allahu t'ja shtoj e vladin, dhe ky ka pas shumë fëmi dhe ka pas shumë pasardhës. Po ashtu ju lutë Allahu që t'ja shtoje pasunin, dhe Enes ibn Maliku ishte prej pasanikve të Medinës. Dhe ju lutë Allahu që t'ja shtoje vitë, t'jape imbër gjatë. Dhe Enes ibn Maliku ka jetu mbi 100 vite, sa që është sahabiu i fundit dhe sahabiu që ka jetu më gjatë prej gjithë sahabëve tjerë.
Do thot prej gjithë sahabëve mbi 100.000 është numri i sahabëve, më shumë ti që ka jetu jetën më gjatë e ka pas Enes ibn Maliku radiallahu anhu, dhe këtë në saje të duaz që e boni pejgamberi alayhis salam për të. Dhe ky 10 vjet deri në vdekjen e pejgamberit alayhis salam, se 10 vite pejgamberi alayhis salam qëndroi në Medinë. Pra ky prej në fillim deri në fund Enes ibn Maliku ka qenë shërtor i pejgamberit alayhis salam. Jo rastisht është edhe një prej sahabëve që din më shumë ti hadithe. Më shumë ti që na u kanë përcjell hadithet e pejgamberit alayhis salam janë përmes Enes ibn Malikut radiallahu anhu. Ka dhe të tjerë normal, po një prej atyne të cilët shumë kanë përcjell hadithe është Enes ibn Maliku, dhe kjo për arsyen se ky ka qenë vazhdimisht afër pejgamberit alayhis salam. Dhe këtë sakrific e bani Ummu Sulejmi radiallahu anha për pejgamberin alayhis salam, pra për dinin e Zotit, që ta marrin si shembulltyr edhe besimtarët dhe besimtaret tona, që ky din duhet të bëhet sakrificë për të. Duhet me dhonë çka mundemi dhe çka kemi për këtë din, që ky din të përhapet anë kanë botës. Pastaj Ummu Sulejmi radiallahu anha kur u bë muslimane, nuk ishtë rahat me burin e saj që e quashin Malik ibn Nadr, dhe kjo nuk donte që të rije në martes me një idhujtar, sa i hala nuk ishtë bo musliman, dhe nuk u bo musliman. Dhe kjo vazhdimisht i folte për islamin, shif një gjematin ndërshëm. Grua, po i ka bo davet burit vet. Grua, po vazhdimisht i ka fol për islamin burit vet që mos po e kthen në islam. Saj nuk ka pas dëshirë të bëhet musliman dhe nuk e ka pas qejf islamin. Ama gruaja vet vazhdimisht i folte. Dhe ai u lodh nga fjalët e saja dhe u largu, i nervozu me gruën e vet dhe shkoi në Sham. Dikundi në trojet e Jordanit apo të Siris, Palestinës, do të shquajt me një emën Sham. Dhe shkoi atje dhe vdiq atje si jo musliman. Dhe kjo mbeti pra e pamartume pastaj. Çfarë kuptojmë prej kësaj pjese xhamatit ndër? Kuptojmë se gruaja nuk duhet të rije e heshtet kur e sheh se burin e ka nudh gabume. Nëse gruaja është besimtare, se ndonjëherë xhamat ndodh buri të jese musliman i mirë, musliman i ndershëm, ama gruaja i qëllon jo e ndershme, jo në rrugë të Zotit, ndonjëherë është e kundërta. Dhe njëherë gruja është ndërshme, është musliman e mirë, është respektuse, po nga ana tjetër burin e ka në rrugë të gabume. Tlumët ata të cilët edhe buri edhe gruja jo në rrugë të Zotit. Tlumët ata. Po jo shpesh, ndë njëherë ndodhë që nuk janë në rrugë të Zotit të di. Ndë njëherë ndodhë asë njani nuk janë në rrugë të Zotit. Po kur është njani, duhet të mundohet tjetrin të athire në fej. Nëse gruja është e udhëzume, nëse gruaja është namazlie, nëse gruaja është lexuese Kuranit, ama burin e ka në rrugë gabume që nuk falet, nuk agjeron, nuk jep zekat, nuk shkon xhami, nuk shkon xhuma, shkon në rrugë gabume, gruaja duhet i bëjë thirrje vazhdimisht. Gruaja duhet i folë për islam. Gruaja duhet mundohet që ata binden në rrugën e Allahut, sepse edhe kjo është davet xhamatit ndarshëm. Ne mendojmë se davet është të marim rrugën të shkojmë Shqipni, apo të shkojmë Kosovë, apo të shkojmë Malartë dikundi dhe të thirim në rrugë Zotit. A harojmë se ndonjëherë davetin e kemi në shpitë tonë. Në shpitë tonë duhet me thirë e vladin, djalin, vajzën, gruan, burin, do thot njani qetrit, të i bëjmë davet për rrugën Allahut. Sepse po shohëm se shumë njerës i kemi jashtë rrugës Allahut. Dhe Rumejsa radiallahu anha i boni davet burit saj. Deri sa o undan, o nuk e la, do thot vet vetën të rije rahat e të rije në martes me një bur që sësh besimtar. Dhe pastaj erth një person tjetër i ofroj martes Rumejsës. Erth një person që e thirshin Ebu Talha, Ebu Talha el Ensariu. Dhe ki tha, oj Rumejsa tha, unë kam dëshirë, tha, këm shpre qëlimin tem dhe dëshirën teme që t'jem
në martes me ty. Çka i tha Rumejsa? Tha, po ti tha nuk je musliman. Si do martohëm unë tha që jo muslimane me një burë që nuk është tha musliman? Po tha unë tha kom qef shumë tha të martohëm me ty. E po tha pranoje tha islamin. E në tha mehri jem, mehri martesis, që ato që i bëjmë mehr lirët ne kur bëjmë një qa, dhe kur i shkujmë që ato lirët 13 lira, 15 lira, për mu tha që ato lirët tha në tjenë islami i jëtë. Tha pranoje islamin, që ajo tha në qese mehri jem. Dhe Ebu Talha u dakordu, tha regu, tha, unë tha do bo musliman vetëm të martohëm me ty. Dhe u bo musliman, po jo vetëm formalisht gjemat që të martohet vetëm me të, por u bo një prej muslimanve shumë të devoqëm, shumë të mirë, dhe prej muslimanve shembulltyr në historinë islame. Dhe qëfar kuptojmë nga kjo gjemat? Shumë qëfar grue ndershme pas ka qenë Rumejsa. Shumë se qëfar grue besimtare mirë pas ka qenë Rumejsa radiallahu anha, që mehrin e vetë të martesës e kushzoj tjese islami i burit saj. Pranoje islamin, unë martohëm me ty. Sa prej grave sot kërkojnë burin që ta kese besimtarqë? Sa prej vajzave që sot martohën, kërkojnë që buri i ty në tjese muslimani mirë? Se elhamdulillah, njëherë për njëherë, këtë tereni jonë, hala nuk u kam përdhos, si ku o kam përdhos në për Shqipni e Kosovë, ku shohëm, ku vajza muslimane martohët me t'huj, martohën me Gjerman, martohën me Angles, martohën me Francuz, martohën me t'huj, që si janë musliman, as pak s'kan lidhje me Islam. Këtë po e shohëm fatkecish dhe po bojnë reklama, dhe i bojnë dhe thotë famshëm ato të cilët u kanë martu filon Kosovarja, u pas ka martu me një zezak të Anglis, edhe hajde ta zhidhi ta qesim në përlajme. Dhe thotë kjo është bo normale tek shqiptarët, po elhamdulillah një herë që këtë tereni on nuk u ka përhap shumë që kjo. Dhe i kemi hala muslimanet tona vajza që marton me musliman. Por gjemat, a e zgjedhen se cilin musliman e merë? Sot qëfar është kriteri i prindve dhe i vajzës për martes? Qka qullën njëherë vajzët kure lipën dikushi? Njëherë dhe marë telefonin, thot, malësho thot njëherë TikTokin, a Instagramin, a Facebookin, a qka ka a ideali, ta shohë njërë slik, ta shohë njërë qfar tipi është, a është frajera jo? Si qese me pantullë dhe qame, me sinxhira, frizurën një viketon, një viketon, një kështu, një ashtu, e, që ki ka na tip, valla, ka na bos, ha? A me ka në të i dëmaqin, ej, mirë ishtë gjallja ma selak, nuk ja dite rendin dy njënësaj, si shi përparun, ha, vajzat ashe zgjedhën tjallin, jo dëmaqin, shikon tjese gangster, që sa ta marën ditën e ditë një grusht qahu peturinve. Edhe atër, a, po që të kona ki, po gjithë gjodhe ti. Ti nuk e shikove njëra falët, nuk e shikove njëra është muslimani mirë, a shkon gjuma, a e ka shok atë gjamis, a e ka atë kafiqave, a e ka shok atë kazinos, a e ka shok atë qëshet drogë në për udhë, ka, me kanë rinda i djali. Nuk e pyjtë njërë ka një ka shok, e shikon si veshë, a është tip aso tip. E mirë, njëherë të tip loki mirë i dolë, tash, a ka pare? Ha? Nuk intereson tjetër se pare a ka. Ta shumë, a ka limuzinë? Qfar limuzinë e ka? Qfar shpije e ka? Ka që ashtot e fotot, a e ka shpijen? Ti kur ti thoi që kë shpije vogël, ah, jo, bet, a ma gjalli shumë i mirë. Hikve ta gjohoj më ma përmenë që. Se shikon a është gjalli mirë ajo? Shikon a ka pare? A ka shpijt madhe? A ka vetur të shtrejnë? Që këto sot vajzët i shikojnë. Aba djali bërlok, s'ka lidhje. Ai në qese rrugaq, në qese drogirash, në qese komargji, ndash, vetëm shpija e madhe luksus, që i ka nuk më hek të ki, berem nuk më hek për buk, ama pse hek për qitek, pse hek për dashni, pse hek për respekt, pse ka gajle. Mësi heke për buk, dhe tash baba, qohët shkon, nuk, jo të shkoj të shikoj djalin, shkon të shikoj shpijin, dihera e ka të mirë. Shpija i intereson. Dhe prandaj martesat sot janë dështu me gjemat. Sot martesat dështojnë.
Pse se nisën në bazë të materializmit. Sot nisën a ka pare, nuk shikojnë a ka iman, a ka namaz e djalë, a ka mbare që kur të të vinje misafir, të të respektoje ty si bab gjish, e të respektoje gjishën si gjishe, e të respektoje atë vajzën tjetër të andën, e djalin tënë. Se do vje misafir, do vje shpesh, dhe ndri do vje shpesh të shpia. A ka mbare? A ma nuk e këshire, mëse, kur e zgjedhën atë rrugacin, a i sa do vje, o, me ku je papë gjishë, o, e gjishë, a i e mirë, dhe mo, ty kryen të poshë, a, u që pas kim bëtë dhe ndrë. Na leti i raft, shpine madhe. E na leti i raft. Pse? Se nuk pyte njerë, a është do ma qin njeri, a është fetar, a është njeri me mbare. Jo, jo, a është me pare. E, parja, pastaj i ka do pasoja tjera nëse nuk shikon të morali. E, nëse ka pastaj edhe parë është mirë, nëse ka bukuri është mirë, se tha pejgamberi alayhiselam njeriu martohet për katër arsye, katër gjëra i shikon të tjetri, të kese fe, të kese autoritet, të kese pasuni dhe të kese bukuri, është normale. Ama nëse e para nuk është, nuk o feja, tjera të ke qënë pavlefshme. A, nëse i ka të të katër, të kjo është shumë ma e mirë. Dhe thotë shumë ma në regull do t'jese një person nëse i ka të të katërët. Po, mos i anullojmë martesë shkaku pse dikush i s'ka parë. Se kjo gjemat pastaj na bie pasoja tjera. Dhe e shohëm, këtë bashorte, këtë gjenetlije, rumejsën radiallahu anha, e zgjodh burin me kusht që ta pranoj islamin t'jese musliman, edhe unë e martohëm e ty. Edhe këtë kush duhet ta shikojnë vajzët tona. A musliman, a i xhamis, a që falët, unë martohëm me të. Ama shkon xhami, e kam pavëlla, shkon kazino, ma ki nuk luën. Ja, ki vetëm rrinë me atë qka lujnë. Sa të shok të vetë, lujnë, ama ki hunë që ta ti i këshiren. Jo, jo, se ki sot i këshiren, sot publik, nesër lojtarë dhe bëhët. Prandaj shife, a është njeri i ndershëm. A është fetar, kjo në tjese kushti. Kjo pat, për pos Enes ibn Malikut, Rumejsa radiallahu anha, e kishe dhe një djalë tjetër që e thirshin Ebu Umejr. Ebu Umejri, si i vogël, një ditë kaloi për nga Meri a.s. afër ti, dhe e pat mërzitët. Dhe e pyti Rumejsan, tha, oj Rumejsa, tha, qka ka tha ki djalë jo të shotha sot i mërzit një se tha kana? Tha, ja, Rasulallah, tha, e ka pas tha një zogë të vogël me cilin lujte, po sot tha i ka cof, tha i ka ngor dhe i zoku dhe u ka mërzit. Dhe pejgamberi alayhiselam ju afru tha, Umejr tha, qka të ndodhi tha me Nugejrin, se ja kish mua dhe emnin zogut dhe thot Nugejr. Që pejgamberi alayhiselam edhe me fmi i gjemat është mundu t'i disponoje. Edhe me fmi të vëgjli është mundu të cilët mirë. Edhe fmi të vëgjli është mundu t'i qoje qeshin, mësrin të mërzitët. Ne kur e shohëm dikandin që është mërzit, duhet t'i afrohësht t'i folish fjalë të mira, t'i folish fjalë për ta disponu, që a kthesh pak disponimin, jo ta mërzit ish hala ma shumë. Pejgamberi alayhiselam e kishë këtë metodë, që edhe me të mëdhit sillej me butësi, sillej me të mirë, po edhe fëmijëve u ndalte i përshëndette me selam, ndonjëherë i shikonte çfarë derti kanë, çfarë halli kanë, bojte muhabet me fëmijët. Pse gjema, se sot qaj fmi, mbas 10 vjetve dhe jese i rrituri i këti vendit, dhe jese rinia e këti vendit, dhe jese puntori i këti vendit, dhe jese ardhmaria e këti vendit, pra ndaj silu mirë me të veçlit, sepse pas 10 vjetve që ato dhe jenë rinia e këti vendit që duhet silën mirë, po duhet të kenë shembulltyrë të mirë. Nëse fëmija sot nuk e ka shembulltyrën e mirë, prej ku ne mësojë butësin? Nëse baba të shtëpia sot i butë, është arrogant, është i egër, është që bërtet. Nëse mësuesit të shkolla gjithë ditë i bërtet, nëse nana të shtëpia gjithë ditë i bërtet, nëse shoku gjithë ditë i bërtet, ku ne mësojë fëmija butësin? Ku ne mësojë fëmija se dufka të cilësh butë, e të cilësh mirë me dikandit? Ska ku ta mësojë? Dhe ai nesër të sillet keq me tjerë. Nëse një fëmijë xhamat rritet duke u sill me arrogancë ndaj tij, njerëzit e përbuzin, njerëzit e nënçmojnë, njerëzit i bërtasin, çeçaj një nesër kur do vije koha të botë i rritet, nesër çeçaj do bërtase. E nëse sot rritet fëmia duke e pa babën se i bërtet nënës,
nesër qaj fmi kur dhe rritët edhe ajt di përtase nanës. Pse? Sa ju ka rrit duke pa nanën duke ndejt hesht e baba të bërtit e të shajt e të dhunu. Edhe ajt nesër qashtu dësilët. Pse? Se është mësum psikologjin e ti të shohet dhun të shpia. Dhaj kur të shkojnë dyqon me të bërtitme, shkon parking me të bërtitme, shkon atje ketë me nervos, ketë me të keq, ketë me, dhe thot me urejtje, pse? Se është rrit në një ambient arrogant. Pra, duhet të kemi kujdes se si sillemi me fëmijët e shtëpia, se nuk është vetëm punë që unë e kom bëhë fëmijë, unë e kom bëhë vlat, unë i kom 3 fëmijë, kom 5 fëmijë. Nuk është punë e madhe e bëmje fëmijës. Puna më e madhe është si ti edukojsh ato fëmijë, si të sillesh me ato fëmijë. Se vetëm si numër plot ka dynjaja fëmijë bon. Po xhemat, sa të ketë rezultat, sa të kese punë, sa të kese, do thot efekt prindit ai fëmijë, e kjo është punë tjetër pastaj. Andaj prindët duhet të angazhohen që të kese ko për evladin e vetë, të mirët me fëmijën e vetë dhe të adije se si silët me fëmijën e vetë dhe kur duhet të i bërtase fëmijës vetë, jo të bërtase kote kote. Jo baba vend e pa vend vetëm bërtit. A i fëmija kur gjozët e po bërtit. E ka pa që Nasradinin prall, ti bin shpullë sa se ka thuj bardakin. Miru ti me prall edhe Nasradinit a që. E ma sepse e len me trauma fëmijën kote kote nuk e din se si të silët, kjo është gabim në edukat. Mëse merë metodën e edukimit fëmive prej prallave të Nasradinit. Merë prej pejgamberit a.s. Merë prej edukatorve të cilët kanë qenë sukseshëm në edukimin e fëmive. Jo prej prallaxhive, jo prej humoristave. Ama sot fatkecisht ne si shoqni, këto i kemi boshë e mëllëtyra jonë. Dhe prandaj jo të qesh dynjaja me ne. Se ne humoristët i kina bo e mëllëtyra e jetës tonë. Ato i kimi marë për ti ndjek humoristët, prandaj që ishtë dynjoja me ne. Ama kur dhe marë shpengamirë në ale islam, dhe prodhohën burat kësoj shoqnije. Njerëzi stabil të shoqnis. Se kur janë njerëzit stabil, edhe shoqnija është stabil. Edhe vendi është stabil. Ama kur dhe prodhojmë ne rini e cila është labil, e cila është e lëkundët, asaj s'mund t'i ndërtoj shkullë kur njëherë. Dhe xhamati ndarshëm kështu ish pejgamberi alayhis salam edhe me fëmijët. U ndalte fëmijët e veçli i përkdhelte dhe e pyetë pse është i mërzitët. Kështu duhet me qenë edhe ne me fëmijët e veçli, jo vetëm me fëmijët tonë e vladin tonë, po edhe fëmijët për rrugë që ishin ndalu dhe njëherë konsulto me to, bisedo me to. Sa i ndin vetveten se qenë ka pjesë e shoqërisë. Rumejsës radiallahu anha dhe Ebu Talhas radiallahu anhu u vdiq. Po përderisa vdiq, Ebu Talha duke qenë në shpi e latë smund, këtë Ebu Umerin e vogël. Dhe unë nisë për një rrugë dhe shpresoj se kur dhe kthehet dhe jeqnosh. Dhe shkoj për rrugë, kishte disa dit, për mbrenda atyne ditve, ju përketsu smundja këti fëmiz vogël. Dhe Ebu Umeri i vogël vdit gjematin dërshëm, atë dit që dhe ktheje Ebu Talha. Dhe kjo e boni hazër nane vetë, Rumejsa radiallahu anha, e boni hazër gjenaze fmine vetë. Por të ishte mbramje, që mëzdoje të mbërzit e burin e vetë, shikoje qëfar edukatore. Kër u këthy Ebu Talha, i lodhët prej udhës, e nuk ish ardh me balon, nuk ish ardh me taksi, e as me vetur me klim, kish ardh me deve në temperatur 50 temperatura, dhe i lodhët maksimum, kër u këthy që të pushoj e buri vetë, i tha, oj gru i tha, a u bo ma mirë gjali, tha, mësu mërzit tha, u ka rahatu. Dhe Ebu Talha mendoj se kër i tha jo, u ka rahatu dhe me u ka shnosh. Dhe flejti pushoj në saba, shife si i tha Rumejsa radiallahu anha, tha, o burjen, nëse dikush tha ta ep një send amanet, ta rush. Ej, unë të shkoj në rrug, amaruan që ketë limozinën, aeruan që ketë material, ta ep një send amanet, ta rush. Kur të kthehem vje marë, ta më omtije dakord.
Dhe tha, nëse tha dikush tha ta jep një sen të shpia jote ta rrujsh si amanet. Kur këthen tha i njeri ta lipe amanetin, a duhet tha të nervozoshti? Tha, jo, tha, si dhe nervozoshti? A i tha, vin, tha, e merë, tha, malin e vetë. Ti tha, vetëm e ke rrujt atë malë. A i tha, vin, tha, e merë materialin e vetë, tha. Ska pse të nervozosh, as t'i dhnosh, as t'mërzitësh. E po tha, mirë. Qaj djali tha që e kina pas, tha, Ebu Umejrin, tha ka ka një amanet i Zotit të ne. Dhe Allah i tha e ka marë, pra ndaj tha mësë mërzit. Shife, e pregadit i burin e vetë për t'i tregu se i ka vdek djali. Jo më njerë telefon, au, gjika bova ki, au, ka vdek djali, au, tak një infrakt, mullet doktorin fkate infuzia. Zbien men, tre dit, qëfar imani është kjo? Do të dhe nana e cila e dojte fëmijën e vetë, po edhe kjo e kishte lindur, nuk e kishte gjetur për rrugë. Po e pregaditi burin e vet për t'ia dhënë informacionin. E pregaditi, i tregoi tha, a bën tha të mërzitet njëri kur e lip amanetin? Tha jo. E po thënë fëmia tha ka kanë amanet, Allahu e ka marr, prandaj tha mos u mërzit. Dhe në sabat dol Abu Talha ti tregoje pejgamberit alayhis salam namazin e sabahit se çka ka bëu vaki. Tha ja Rasulullah, kështu e kështu tha. Rumejsa tha, nuk më ka të regu, thënë, stek sabatha më ka të regu se qëfar ka ndodhë. Tha, Allahu tha, është mahnit tha me ju. Allahu tha, është mahnit me punën që e kini boju. Tha, Allahu tha, u dhashta bereqet në natën e juj. Kjo nuk ishte një grua e zakonshme që vetëm rritë të shpia e bujtë e bukë. Jo, kjo gjemat kishte marë pjesë edhe në luftë. Gratë e sahabive nuk ishin as i gratë që u frikshin si gratë e sotit, vetëm të i pa në video si bojt lufta, unë hi e frika. Gjithë, a, dhe bojt luft. A, lufta kërkundi? A, lufta kërkundi, gjithit panik. A, luft dhe bojt. A, pse frikëm se pi luftës? Se i kimi dhonë shumë gajret ka luksuzi. Gjithë, ajo shpi, ti 300 euro luksuz, ta është të hupe, vala, gjithë di qatë mua bete, bëj, nuk e ka gajlen. E jetës, luksuzit i hube. E kështu gjemat, ato gra nuk e kishin atë dërt. Dhe Rumejsa radiallahu anha kish marë pjesë në luftën e Uhudit. Kish marë pjesë në luftën e Bedrit. Kish marë pjesë në luftën e Hunenit. Grue, aba kish marë pjesë në për luftra, në gjihad, në rrugë të Allahut, që të kontribuje në rrugën e Zotit. Undihmon të plagostive, u jep të uj, u shtarve, dhe jep të maksimumin që të ndihmojë luftën gjematin dërshu. Edhe pse, në luftën e Hunenit gjematin dërru, Rumejsa radiallahu anha ishte shtatzan, ama ishte në betejnë lufta gje. Sot gratë fatkecësisht, jo gjitha, po disa, kur jo shtatzan e në mon nuk zripën të posh pi katit vetë, pi të oda vetë, nuk vind buk të boja burit e vjeris. Aha, unësën lëvizit ashtë. Mërzitët edhe të lëvize prej vendit vetë. Bile i dhëtë burit, hame shkote një pizza ma mërë që e gjemë ma bërë të ko. E nga të ma bërë nalë të oda, jo, po është zripe, që sënë zripe shkallme. A i mërzitët, që ashtë shumë më. A para mendoj e kjo shtatë zanë dhe kjo gru e kakon gjemat, s'ka kakon e hekrit. Kjo shtatë zanë në luftën e Hunenit kishtë dalë, në luftë ka dalë gjematin, dërshmë, jo të rria gjenot, prese burit, ja bere të goja, ha një bukë, këmpru pizzat, këmpru denerat, këmpru kete hatë. Ti rrimës lëviz, 5 mujë para lingjes në grevet, 5 mujë në basë nuk lëvizin, se qka ka bon. Dhe pejgamberi alayhissalam qëfar tha? Tha, hyra tha në gjenet, në natën e Isras dhe Miraxhit. Tha, hyna tha në gjenet, dhe ndiva tha një zhurmë të këpucëve duke hec. Dhe i pyta me laqët, Gjibrilin alayhissalam, kushot e hec? Tha, kjo tha është Rumejsa, Ummu Sulejmi, radiallahu anha. Shife gjematin dërshëm, e që kësaj gruje për nga meri alislam ja kanë di tragët e gjenetit. Në gjenet ja kanë di tragët e kamve të saja. Se kjo me të vërtet kishë punu për këtë rrugë dhe Allahu Gjeleshanhu ja mundësoj edhe në shpinë e saj të shohën në mrekulli ku Ebu Talha shkoj të athire, misafir për nga meri në alislam se e kishë pasë o shihunë në të varfni, tha oj Rumejsa, a kemi tha dë një bukë, një drejk për nga merit al-Islam, shkoj e thiri, po aj nuk erdë vetë gjemat. Ato me ndu se vetë për nga merit al-Islam dëvinje, nuk erdë vetë, me 80 veta erdë. Dhe i tha Ebu Talha, tha oj gruje, tha u kuritëm, pse?
Tha unë e thirave të pejgamberit në alesra mi tha me 80 veta o shtarë, qka të bëjmë a buk, tha kemi për një njeri. Tha pejgamberit në alesra, a i kalzove sa kina buk, tha po, mësu mërzit. Mësu mërzit, tha e ti tha i punën e vetë, shive gruje mirë, gruje ndershme, gruje besimtare. Dhe kur erdhë pejgamberi alesra me po, qka kje tha rumejsa buk, tha që ketë, mirë, tha hini tha 10 veta hajni. Hangrën 10 veta dolën, tha hini edhe 10 qirë, 80 veta gjemat. Dhe në fund të rumejsa edhe nethët me pejgamberi në aleslam u ullëm, hangrëm edhe na dolë kretve. Kjo është mrekullie pejgamberi të aleslam. Allahu na boft në gjenet t'jemi me këta njerës. Po, për qenë bashk ne me këta njerës në gjenet, duhet shkojmë u dhe s'tyne, Allahu na boft mundshme t'i pasojmë në rrugën e mirë. Subhanë këllon bihamdik, shdo la ilahilant, stakë fërgë dungu i lejtë.